Bedi Beleri u dënua me 2 vite burg si një vendim juridik, si pasoj e një vendimi juridik, apo një vendimi me ngjyrat forta politike, si që edhe pretendon ai vet. Me thënë drejten, e kemi diskutu shpesh herë këtë. Për mua nuk ka asë një lojt dyshimi. Kjo është një goditje politike. Ajo që vrasë mëndin sot është se ky guxim nga vjen për të shkelur ligjin në këtë mënyrë kaq skandaloze. Mirë me shqiptarët, por kur ke parasysh edhe shtetin grek që ka një lloj, si më thënë, ka një lloj autoriteti, ka një lloj mundësie të të bëjë dëm. Dhe nga vjen kjo? Unë kam në 2-3 hipoteza dhe nuk i ndaj dot se cila është e vërteta. A kemi të bëjmë me një hall më të madh se halli i burgosjes Beleri që krijon gjithë këto probleme, që Rama don të afusi, të mbajnë në burg, dhe cili është ky hall i madh, dhe më thënë çfarë dëmi mund t'i bënte Beleri atje me ata oligarkët që kanë grabitur prona e me gjithë ato gjërat, nuk e di, mund t'jetë një hall i tillë i madh, ndoshta mund t'jetë një humbje e sensit realitetit, se dhe këto ndodhin, kur rri gjatë në pushtet, humbet sens realitetit, edhe duket vetja shumë i fuqishëm, gjithmonë më tepër, edhe shoku te në verë kështu i duket sikur udhëhiqim gjithë Evropën. Në pas sa kohësh, fanar ndriçues Shqipëria. Është ajo mbështetja që përmendët ju në hyrje, është kjo që i jep këtë lloj guximi dhe pastaj janë ato problemet, raportet që ka me Erdoganin. Është ajo çështja e detit që ndoshta hynë dhe ajo këtu. Të gjitha këto janë hipoteza. Se çfarë shtynë që të bëjë këtë akt? Që akti në vetë vete është akti i paligjshëm, shkelje drejtave njeriu, të njeriut. Kjo më duke se s'ka. Do më shkelje e gjithdo procedure që të kujtonë në kone regjimit dhe në verogjës. Kjo asë nuk diskutohet fare. Ata thanë atë rast, atë çështjen që është dënuar, i vetmi që është dënuar, po s'është vetëm kjo, apo dhe ai që është paguar nga policia, po s'është vetëm kjo, sepse ka shumë gjëra tjera që e provojnë. Fakti që ai duhet ishte marrë nga spaku edhe mori prokuria e Vlorës, ishte në flagrancë, po s'ishte në flagrancë, në fakt u tha që ishte në flagrancë, nuk ka asë një foto, dhe më ka njëmi prove që... Po përëm përëndimet, nuk ka foto, nuk ka përgjime, nuk ka të përëndimet e valës e Belerit. PPS nuk mund të ndodhte një gjë e tillë, do ishte një rrënim. Tani, kështu që si thash, këtu kemi të bëjmë me ato hipotezat, ato ja vlen ti diskutosh. Ore, është rritur fuqia nga Amerika, samitet njëra tjetrën, edhe këto i kanë bërë Ramës të humbë sensin realitetit, apo është halli i madh? Ok, do të diskutojmë në vijim. Të marrim gjithë opinionin e panelistëve se çfarë ishte në fakt ky vendim.